Ish deputeti demokrat Luciano Boqi denoncoi në një konferencë për media se qeveria nuk ka asnjë plan për japjen e shkollave në shtator pas mbytjes disa muajor nga koronavirusi. Sipas ish deputetit, mbi 640.000 nxënës dhe student akoma nuk e dinë nëse do shkojnë apo jo në shkollë, ndërsa shtoi se qeveria pa aft është në pushime. Kryeministri në ikje Edi Rama vazhdon të bëj plash. Qeveria vazhdon të jetë me pushime, ndërsa një krizë e re po troket në derën e pothuajse çdo familje shqiptare. Sot, asnjë prind nuk e di çfarë do të bëhet me shkollimin e fëmijëve të tyre. Askush nuk e di nëse do të hapen apo jo shkollat, sepse Edi Rama dhe qeveria e tij e dështuar nuk kanë asnjë plan. Prej të paktën 2 javësh, siç ndodh zakonisht mbi 640.000 nxënës dhe student, presin lajmin për ngjarjen më të rëndësishme të jetës tyre, nisjen e fillimit të vitit shkollor dhe akademik, por qeveria hesht. Ministria e Arsimit nuk ka publikuar asnjë plan, asnjë strategji për mënyrën e zhvillimit mësimit në sistemin para universitar dhe atë universitar. Edi Rama është në rehatin e plazhit, ndërsa Besa Shahini, ikon e paafësisë së kësaj qeverie, është në ethet e shkarkimit. Askush nuk do t'ja di se çfarë do të ndodhë me mësimin, me nxënësit, me prindrit dhe me mësuesit. Asnjëherë gjatë këtyre 7 viteve e gjysmë, Edi Rama nuk e ka pasur arsimin prioritetin e tij. Ai mashtroi qytetarët me premtimin e financimit të arsimit sa 5% e prodhimit kombëtar. Tani investimet janë katandisur në një grusht para dhe ato pak investime në shkolla bëhen me borxhet e PPP-ve korruptive. Edi Rama duhet të ndërpres pushimet dhe të dalë para shqiptarve për ngjarjen më të rëndësishme të fëmijëve. Si çdo kryeministër tjetër në Evropë, duhet shpjegoj cili është plani për shkollat, nëse do të rihapen ato apo jo, çfarë masash janë marrë për klasat, nëse do të ketë rihapje, çfarë po bëhet për mësimin online, pasi ai që fëmijët bën në karantinë është tashmë një vit i djegur ku fëmijët mësuan pak ose as pak. Problemet me arsimin janë shumë më të mëdha se sa kaq, por bërja publik e planit për rihapjen apo jo të shkollave është emergjente dhe domosdoshmëri.